Nderuar përfaqësues mediave, faleminderit si gjithnjë për prezencën tuaj. Ne sot e mbajtëm mbledhjen e dytë të kryesisë dhe siç edhe kishim paralajmëruar në javën e kaluar, vendosëm me unanimitet të anëtarëve të kryesisë që ishin prezent që të përcjellim për seancën e radhës, e cila do të mbahet të enjtën, propozimin për konstituimin e komisioneve. Me qenë se është zvogluar numri komisione parlamentare nga 16, si që parashe regulorja në 14, atëherë kjo nënkupton që edhe do të kemi votim me 2/3 në seancën e kuvendit. Grupet parlamentare që ishin prezent i bën për zgjedhjen e tyre dhe me pajtimin e tyre që ishin prezent, por edhe të antarve të kryesis, u bë për zgjedhja si pas formulës. Partisë opozitare që nuk ishte prezent, pra PDK-s, i kanë mbetur dy komisionet më të rëndësishme që kanë të bëjnë me mbikëqyrjen e punës së qeverisë, pra mbikëqyrja e financave publike dhe mbikëqyrja e agjencionit për inteligjencë dhe një komision i tretë, pra tri komisione total, dhe partitë tjera kanë bërë për zgjedhjen e tyre si pas radhës dhe si pas formulës së miratuar nga të gjithë antarët e kryesisë që ishin prezent dhe dakordimin edhe formal të shefave të grupeve parlamentare. Natyrisht pastaj është bërë edhe për zgjedhja nën kryetarëve dhe komunitetet jo shumicë do t'i dërgojnë edhe emrat e nën kryetarëve nga radhët e tyre deri nesër, kurse nga grupet parlamentare është kërkuar mirëkuptim që deri të mërkurën t'i dërgojnë edhe emrat e antarëve në mënyrë që përbërja e plotë e komisioneve parlamentare të votohet ashtu si që kërkon regulorja në seancën e radhës. U pajtuam që të gjithë që seanca të mbahet të enjtën, me qenë se kemi humbur mjaft kohë dhe jemi vonë me shumë vendime të rëndësishme në interes të shtetit, do të synojmë ashtu si që kemi njoftuar në mbledhjen e kaluar, që të mbajmë seanca çdo të enjtë, përveç kur ka ndonjë zhvillim tjetër, pra fillojmë me këtë të enjtë dhe pastaj do të procedojmë edhe me propozimet, vendimet, legislacionin dhe iniciativat që vinë nga ana e qeverisë së Kosovës për të proceduar me një tempo shumë më të shpejtë. Çështjet tjera që u diskutuan kryesisht ishin të natyrës teknike të organizimit të punës sonë.